Kanë kaluar disa ditë kur nxënësit kanë nisur vitin e ri shkollor njëjtë dhe ata që për herë të parë nisën shkollimin e mesëm. Për dallim nga vitet e mëhershme që interesim më të lartë ka pasur për gjimnazet, si vjet në fokus janë shkollat profesionale. Drejtori arsimit në Ferizaj tregon se shkolla profesionale Zenel Hajdini dhe shkolla teknike Pjetër Bogdani si vjet kanë bërë diferencën. Prindrit dhe nxënësit janë duke kuptuar që shkolla profesionale në komunën e Ferizajt, siç është shkolla Pjetër Bogdani, shkolla teknike dhe shkolla e bujqësis apo shkolla e teknologjisë dhe agrobiznesit dhe teknologjisë Zenel Hajdini, ofrojnë jashtëzakonisht drejtime të cilat janë jashtëzakonisht mira dhe janë drejtime të cilat është duke i kërkuar edhe tregu i punës. Ne kemi sot shkollën teknike, drejtime të cilat është përcuar numri me të gjithë kërkesat të cilat, apo me të gjitha planifikimet të cilat i ka pasur drejtoria e shkollës. Prandaj kjo një sihare që i mirë për ne si drejtori komunale arsimit, por edhe për opinionin e gjerë që shkolla teknike është shkolla e cila është duke afruar duke mos përjashtuar edhe shkollën e mesme të bujqësisë Zenel Hajdini, që janë duke ofruar drejtime që janë jashtëzakonisht lëvërdëse dhe përfituese edhe për nxënësit, por edhe për familjet e tyre. Drejtori i shkollës Zenel Hajdini tregon se dizajni i modës, dizajni i mobiljeve e edhe drejtimi për kuzhinier janë ndër drejtimet më të pëlqyera nga nxënësit, teksa drejtimi i floktarisë është drejtimi më i ri ofruar për nxënësit e kësaj shkolle. Momentalisht kemi dizajnin e modës, që është një për profileve për momentin ma i kërkuar për nxënësve, që ajo ka më kryesisht nxënës shumë mirë ashtë këtë shumë, do është një kategorie nxënësve shumë të mirë. Kemi dizajnin e mobiljeve, do në se Ferizaj njëhet si prodhues kryesor në Kosovë për mobilje, e që kjo ka po që edhe ajë profil të ketë shumë interesim, por nuk e lëshën rrugën as kuzhinier, që është një për profileve më të kërkuar për momentin në treg, sidomos në të leri, dhe bon, sa nuk kemi pas në nxënës gjatë pushimit verës që kanë krykë klasën e 12, ose që janë klasën e dalin në 12, që nuk ka qenë të punu. Don, e këtë shkollimi krytur me qitë një vend punë, po me siguru një egzistent. Pasaj këtë vetë kemi fillu me një profil të ri, që është floktaria, që edhe pse është të shpallë vetëm kur ka dalë konkursi, ka qenë një interesim shumë i madhë, më nëja klasë është mush për njerë në potë, një potë. Por për dalim nga kjo shkollë gjimnazi e ritarë ku vendi Arbrit, si vjet ka pasur interesim më të ullët kjo për shkak të kritereve për regjistrem. Si vjet numri ka qenë më i vogël, shkakun ndoshta edhe i fluksit që shumë fëmijë po emigrojnë dhe në këtë njërë ndoshta është njëri për e tyre. Mirë po unë më i me konsideru se edhe shkollat profesionale të cilat kanë drejtimet mirë ata shpimore një numër të madhë të atyre nxënësve që kanë shkëllqyshme. Mirë po neve nga ka penalizu, sidomos testi arritshmërisë që kemë pas nxënësa që kretë kanë qenë shkëllqyshme për një pik apo dy pik testit arritshmërisë nuk kanë mujtë më pranu në gjimnas. Në të gjitha shkollat e mesme, si vjet janë regjistruar 1629 nxënës në klasë të 10.